É normal, edhe unë them, mos e ulni entuziasmin, tani në momente tamam si në avion para se të nisemi, shtrëngoni ripat, shtrëngoni mirë, sepse tani do të vinë ata të dy. Nini, Gini! Hajde, ka morë, hajde! Një shem ledhini! Hajde, atërish! Po e shumë kin ledhini! E murë në veshë e burë, pa esër që i përsto punën! Deje, në përzish këtë cest në kokainës me këtë cest në plunit gëlqeres! Kësje, oni! Ha? Kësje o kërkaina! Mil, deje, mil jasë, mil jasë! Oni, se shku, me pishik a kuj mil i mu, tja që i si festeme të boj bërek të haj me babin! Hamar, hamar në pishik! Me horë plej shtu i bireka kjullë i mili, për i vit i shtu në shtatë vlezën tjerë. Kënin përqa o kësë e du... O, kokain mërdaj, kokain mërdaj, o, drogë mërdaj, këm shkua të morëm këllumbi mërdara parë, direkt, direkt, më gjem vetë. O, drogë një, kështë e ndi këllumbi. Mërë, e, se nga lata, di që poshim, me ka lukon e lirë aty, me eshim pulla i thershim, i mushim me kokain nga mërapa, edhe hosim këkëdishve, Qif shetutin të e hullë kërkodilin, tu që me i morë pullë nga goja! U që buqës! Hëni! Mëse ne dhe i prunë klibe, të i kena transportu me mashina, me kamionë, nëmi, nëmi, nëmi! Hëni! Po se nuk ju ka ka pilisia juve si! U për që për policinë e dajnë, në luja antidroga, tha, quna tha, do kontrolloj mashinën. Si do kontrolloj që daj, thash? Do fos qenin, tha. Në bagaj daj, ishte fut droga rifugjo, këshu me në pata. Mëse fut qenin, i thash se ke me e morë më qaf, një gjohë mu. Dhe e fus ta urdër, fut e daja po ndolla borgjit. E ku filloj qeni mrapa ke bagajji. Spushot e qeni e gjysë orë morëm dore. Së duri? I thash, o pëllico, ka pa burë, thuj e di qeni mjaftë të burë, se kena për qitë të burë, e vashë burë. Hëni, hëni në, hëni, shëfë shmu, si, për kësë si hajët kenin, si hajët. Kjo, da jo këllaj fare burë, fut dore në këshu, e, merë. Hëni, ma se hajë gjallë se ka bezon barko. Po nuk haqë shumë, po... Bje që i tubin të tregoj. Tubin, pa, tubin. Ka pru tubin, si ke sonë për tubin. Se tubin. Që të bërë, të qesu i për pusi? Tubin, pra! Si të asisën me këtë e gëmorë. Dhe fos në une. Futëre! O, daj, kaj se Ogi duhet me nërëf birë në unës me qakmak, që të më zemë u këtë. Hike ka marë, hike, nëna dete. Unë sa shtup tjetër, apur, nëna apur. Po, që me bo? Na boj e këtë 10.000 lekëshin, ka ditë, boj e të bëte. E një, e një, e këmë bo mi e? Dileshit bajon me të pjekme të shi. Jo, e si kine përshit drogë. Hajde drogë i mi leka ushi. Hajdi drogi mi leka ushi! Që me bori? Stile, kësore pal, boje tupë qësë mjë të më që bori. E kiptove, kiptove. Shumë më bori, stile. Tim stile, te? Boje tupë që ke zoni, si. Unë bëj, unë bëj gati pjatën. Po? Dhe. Po të shti? Prej të daj si tim vetë punë tonën e burë, pa shë burë një hofë. Prej të burë. Po të shti? Ma jep mu, ma jep mu. Sa kam bo vizë zaj salqiche. Ma. Kike! Kon pje i shumë kokain më rap dhe. Sa më ka njëli shumë më ka bo huna kaps. Hau! Oni! Nuk e ka lejt atja. Mi pra të pirvoj një qi? Jo, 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 jo. Shep shmu të pirvoj. Oni, du drogë! Du drogë! Du drogë! Du me pi drogë! Dhe përvoshë e burë. Dhe të pivëj? Dhe të pivëj? Të rejsh dhe. Që të bërë e gëmorë? Që të bërë dhe? A fe mund të rejshire? E, të rejsh. Të rejsh tur e gëmorë. Në, merë e këtë. Të rejsh tur. Që bëmër, Paul? Të shtëj të rej! Që oke të shtime 200 euro, do më priherme! Sajnë, për që të bërë, që të bërë? Që të bërë, që të bërë edhe, se mluj të menë që bërë. Fu të tubin. Ko ta fos?
Fute! Më hunë, bra! Më hunë, pa! Oh. E të hishtu! Pa! Fash! O, në një një tupi! Më këtë ishtu! Se këmë ka njëtë, se këmë ka njëtë! Pa, shu si thisti! A shu si thisti e daj si fshes lavashi! Për të bëbu! Na këtë tupë në tepë se këmë gati. Futëm hunët e. Maja me dorë. Po ma tupin e në pusë, më lutën me në që punë, ma tupin, ha? Tupin më gëmërë. Tupin pra tupin. Po tupin e pra si. Po e si të atit disbashme, tupë më burit dhe ju. Po si më? Ha, ha. Jepi këtu. Ti japë? Le. Po, që tjerë një? Po, ti japë i pra të pi! Bjerë të tu! Tu drogë! Fute kaptin të me në direkt! Kape kaptin të me në tyun! Siku tupi! Jesi, nuk du, nuk du. Ja, da. Ha? Da. Nuk du, imo, nuk du. Da. Fute kaptin me në. Ja, nuk du! Hete! Si një është? Se bonë eshtë! O njënë, ku i kam lunën e ta? Qërë tërë? Ku i kam matari? Qërë tërë? Ku i kam dhëmë? I kënë gore e palë, ku i kam dhëmë, thotë? Shushtja, pa nuk i në hikëri! Kap lapën! O njënë, më duke që më ka janë në lapë! Daje! Ha, nuk du më! Vashdo se s'ke përti qërin atjera të shi, hëtë! Fute kaptin, majnë! A ty! Mas më ne kaptin, dhe isha delë që gjysë më thesit! Ame! Ha! Ame! Ha! Aja katunare ti, pa fushët me të modet të shi? Je! Qitu, e të pa specët? Je! E të pa pëtë leqona? Je! Qa shef më gëmarë? Tërli! Mën! Udin! Ha? Këtë buni! Ua, që ka këtë buni, jetu! Migu për nga qipu! Udin! Zhapiku! E që më gjatë mu më të... Gëpiku! E që më borë dhe këmë mërë! O, qënë! O, bëllë! Bëllë kemë lari! Vëndi! Ta që pak, i këpër lësë. Ga mërë të fritoru! Koncentracionet e! Vëndi! Koncentracionet e! Më një shashja! E që më shkoj për nefë shkimurët. Po njënë, se i vjenë më një shashtë që se raftë të shivë. Po së mërë gamorë sa mosh, shkoj më... E, më në shashtë në apollë. Po njënë, sa të mire për... E, një pëshik drogë të hudhim të të shirë shlokë. Po njënë, sa të mire pasë këj me shtrukë të me shistokë. Dinë me kam morë, na bollë. Ka si e bo, pa dinë me shakë, kam të fejtë të shti. Të mërë kam morë. Dike më ndrejshkë. Ishe më ndrejshkë të pasët fa. Më njënë. Që kje? Zjerë një mësë. Thank you.